Jemi sërish bashkë, miqtë dashur, tashmë bëhemi gati në fakt për të gatuar recetat shumë të shijshme dhe me shumë vlera që i zbuluam pak më parë në hapësirën e lojës. Sigurisht keni prezantuar edhe produktin fantastik nga Bisi TV. Ndërkohë jemi me Enedin gati, por paraprakisht dua të prezantoj këtë çantë fantastike që nuk mungon çdo ditë. Nuk mungon në këtë hapësirë, se pastaj vjen në duart tuaja në mënyrë të menjëhershme, çdo ditë të mbushur me produkte të larmishme, nga më të ndryshme, jo vetëm rozë, Flori, kemi dhe të bardhë, kemi kremra dhe gjëra kështu të mira pafund. Kujdese mos na e përzihen me kulurin, të lutem. Shiko, kemi dhe një çantë të bukur, se mjaft të dham çanta për djem, kemi dhe për vajza me lule, e shumë e shumë produkte të cilat bëhen tuaja vetëm në një mënyrë, duke dërguar përgjigjen e saktë për pyetjen që sot vërtet është shumë Ja dham dimën tashmë, kam përshtypjen që i kanë hapur të gjitha ato librat e Lindezve tan, bëhet fjalë për pyetjen që është, kam përshtypjen, elementare për çdo që ka të paktën e ka bërë shkollën në Shqipëri. Kush e ka shkruar poemën Bakti e Bujqësi? Këtë? Merë telefonin tuaj dhe dërgoni përgjigjen e saktë me njëherë. Është një nga ato tre. 566-66 mesazhet që vinë nga Shqipëria dhe 55099 të gjithë ju që dërgoni mesazhe nga Kosova. Filloni me njëherë tani, shfrytëzojeni këtë kohë që është në dispozicionin tuaj dhe kjo çantë është këtu duke pritur fituesin. Tani të lodhëm pak, po kam përshtypjen që erdhi momenti më në fund që të bisedojmë së bashku, të fillojmë të gatuojmë të dyja recetat që telefonuesi tani gjetën nëpërmjet të lojës sonë në fillim të emisionit dhe besoj do na shkojë çdo gjë mbar. Ti më the që ke për herë të parë në një studio televizive. Po, sigurisht. Herë parë. Po do shkoj shumë mirë. Po, po. Për të garantoj. Po, po. Tani ta duket është shumë komode, shumë praktike, kuzhina të bën të tilla aq më tepër që këto receta ti ke gatuar shumë shumë herë apo jo. Dhe më kujtoj herë pas here që ta thrasim Ida, duke qenë se Ida nuk e njeh njerëj. Ida, edhe në Moleta kemi në këtë rast. Atëherë Ida, për recetën e parë, me këtë do fillojmë parë dhe çfarë produkte do të na duan? Ne kemi sot do bëjmë tre recetat. Dy receta më sakt, njëra është sallata me patëllxhan dhe me bullgur, sallatë e quajun dhe me pomodorini. Të nisim me zjerin e bullgurit. Po, bukur shumë, për recetën e parë do të na duhet patëllxhani, pomodorini, shega, edhe bullguri, apo jo? Po, edhe në energjik i freskët. Edhe në energjik i freskët. Atëherë do hedhim bullgurin. Sepse ti je një blogere vet. Afërsisht një gotë ujë. Për të zjerë. Ti je një blogere në Instagram dhe e ke idenë se si funksionon kjo puna e recetave dhe kur vjen puna që je në një televizion. Ka nga ata shikues si duan të adin me detaje, se qëfar dhe dihedi, masët, gramaturat, sepse mund të ketë në një njëri thell që do dhe të abedhe në shpisi recet. Po, në fakt të recet e kanë gatuar, përvec se të të ndimojë në fatu gjanin dhe këtë i vazhdo? Po, unë shtem që ti të... E do të gjitin apo një po një jo? Një po një jo, do bëjmë dy patëllxhan. Për bullgurin tani varet edhe se sa persona janë në familje që duan të hanë. Për dy persona i mjaftueshëm është edhe një gotë ujë, bullgur, të cilin e zjejmë me dy gota ujë. Do më të raporti është një me dy. Si orizi, pra, gati-gati. Si orizi, po, bullguri, kinoa, gjitha gatuen njësoj si orizi. Tani, ne do bëjmë edhe recetën tjetër e cila është... janë specat e mbushur me kinoa dhe me perime. Jo specat e mbushur tradicional, që jo tradicional, jo, dhe janë këta specat e rëmbullakët, buçko, le të themi. Speci kuq kemi vendosur. Po pra, speci kuq. Tani, kjo. Edhe i kështë një informacion shumë lezezëm për specat. Unë kujtoja se specat e kuq jeshil edhe atët të verdit ishin të ndryshme nga njëri tjetëri, por me sa kuptova nga informacionet që lezova, specat jeshil ishin thjesht specat e papjekur mirë dhe vinte një kohë që këto të jeshilit u bënin të kuq, piqeshin. S'kishin ku të shkonin pra, pa u bërë të kuq. Mendova se ishin rast tjetër. Jo. Me sa duket, por përveç të tjerash, specat ne shpeshherë sugjerojmë edhe në kuzhinën tonë, sepse vlerat janë të jashtëzakonshme që marrim dhe janë një burim jashtëzakonshëm i vitaminës A dhe C. Dhe natyrisht duhet të kuq apo jeshil, nuk ka kurfar rëndësie. Këto vitamina i marrin në organizmin tonë. Besoj, kuta dhe perimet jam pjesë e venustë dhe vazhdimisht. Të dhe stina e specave të kuq, tyre të rëmbullakve që janë shqiptarë, sepse në periudat të tjera mund t'i gjeni, mirë po janë të huaj. Tani, patëllxhanët ne do t'i presim në feta dhe do t'i fusim në furë për të pjekur.
të mendosh për shkak të kur vjen dimri ne themi duhet të pim lëng portokalli se ka vitamin C na rrit imunitetin apo kodion se çfarë mendosh që speci i kuq ka më shumë vitamin C se portokalli është fundi i botës po ja që është e vërtetë është e vërtetë dhe duhet ta dim sepse ka disa mite në fakt për produktet që konsumojmë që ndonjëherë na bëjmë të gabojmë në përzgjedhjen e regjimit tonë ushqimor kështu që përveç së gatuar në net çdo ditë ju sugjerojmë se çfarë të gatuani dhe ju në shtëpi tuaj se është një dilemë e madhe për femrat ida apo jo po domethënë meraku kryesor kur zgjohesh në mëngjes ose një mbrëmje para është çfarë do të gatuani nesër për drek por ka kaq shumë kombinime edhe këto kombinimet moderne edhe pse asortimentet janë po të njëjta këto ushqimet që do gatuajmë sot janë shumë të mira që ti me, do të thënë të merren edhe me veten në punë sepse konsumohen edhe të ftohta unë specin e kuq e provova vet Specin e kuq ishte shumë i mirë dhe ishte më i mirë ditën tjetër. Ashtu është. Në të drejtën, po, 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 sepse nga që bëhet me bechamel dhe do ta theksoj që bechamelin e kam bërë me miell orizi, duke qenë se mielli i orizit është me më pak kalori se sa mielli i zakonshëm dhe nuk ka gluten tani. Ka shumë njerëz që janë edhe me diabet. Po, po, patjetër. Pra nuk është ai bechamel i gatshëm, që na thënë jo, jo, i gatshëm, jo, do ta bëjmë bashkë, bilesun. Po, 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 unë nuk as nuk i skuq me qumësht, miell orizi dhe ne do t'i hedhim brenda edhe gorgonzola. Bravo, do bëjmë speca edhe me djat, po. Përveçse me kë. Jo, jo, bechamelit i kam hedhë brenda dhe gorgonzola, po, po, për shije. Po, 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 shije pak më, po, dhe specat me djat. Specat me djat i bëj çdo vit. Që kur jam kthyer në Shqipëri, që i kam gjetur këto specat e kuq që janë tani të stinës që dalin diku në tetor dhe vazhdojnë deri në deri në dhjetor në mos gaboj, i kam i përdor dhe bëj të njëjtën recetë çdo vit. Dhe për të konkluduar, ndoshta tani këtë pjesën e specit ta mbyllim me këtë informacionin që nëse konsumoni gjysmë filxhani çaj me speca të grirë të kuq ose të verdhë, ke marrë dy fishe dozës ditore me vitamin C. Specat e kuq dhe specat e verdh kanë respektivisht 35 dhe 20% dozës ditore të vitaminës B6 dhe 7% dhe 10% dozës ditore të folatit. Kështu që mos e ndani specin nga tavolina juaj. Ndërkohë patogjani, atëherë patogjanët ne i grim, i spërkatëm me vaj dhe i futëm në furrë për të pjekur. Bukur shumë. Ndërkohë bollguri po zjen. Bollguri është në rrugë të mbar. Po, është në rrugë të mbar, nuk do shumë kohë që të zjej. Tani unë qërova kungullin me që jemi në stinën e Halloweenit. Halloweenit, edhe të kungullit më saktë. Kam përdorur, kam bërë disa receta këto kohë me kungullin vjeshtak, kungullin portokalli. Në fakt, ç'është e vërteta këtë kungull, ky kungull gjendet në çdo periudhë të vitit sepse ky është kungulli dimror. Kungulli dimror, por mund ta gjejmë në çdo periudhë të vitit në markete të ndryshme. Por tani e kemi të freskët, tani e kemi të freskët dhe për më tepër është edhe i vendit, nuk është i huaj. Po, po. Ka filluar shumë kultivohet kungulli fundmi në Shqipëri dhe e gjen me shumicë. Edhe ne pas pak ditësh do të festojmë Halloweenin këtu në studio, do ta mbushim me kungull. Unë në fakt i kam porositur 3 kungull, ndërkohë që i kam 3 në shtëpi. 6, pse si do më ikë 6? Po do të bëj me kungull kjo. Po. Dhe jo vetëm. Po po. Dje bëra disa byrek shumë lezetshëm me kungull. Jam kurioze me kungull e bën të kripur apo të ëmbël? Dje kam bërë të ëmbël, i kam hedhur arra. Edhe nuk e kam xhir akoma në fakt në faqe, nuk arrita sepse e kam bërë dje darkë, të ëmbël me arra, me sheqer kafe dhe me arra, sheqer kafe, kanell dhe kungullin, kungullin e gririmët në rrethe. Me peta çu të gatshme, me peta me pec foliat, po, dhe dolën shumë galart, i kam spërkatur i poqe, domethënë, dhe i spërkata me sheqer pluhur. Pra preferon variantin e ëmbël, po themi, në bërek. Jo, të kripurin, të kripurin. A, të kripurin keqe, po thjesht testove këtë variant. E testova dhe këtë. Në fakt recetën e kam pa të bërë me moll gjithmonë, është era e parë që e bëj me kungull. E bëj me kungull edhe doli vërtet shumë e mirë dje. Në fakt bashkëshorti im nuk e di akoma që ishim me kungull. Vërtet, më do të pa kollat. Për çdo gjë, për çdo gjë në fakt nga që nuk i ha të gjitha ushqimet, edhe sa më fat edhe i bashkëshorti. Nuk i ha, jo. Pse? Si të gjesh një grua blogere ushqimi që të gatuar për ditë dhe të testosh? Do këto gjërat jo shumë të shëndetshme, ndërkohë që unë jam pro ushqimi të shëndetshme. More ti buri idës, çfarë ti kështu more, si ushqesh me gjërat pa shëndetshme? Që në keni në kontradit pra, në këtë drejtim. Edhe pse në fakt është fakt që një bashorte të të gatuaj shumë llojshmëri, por edhe të shëndetshme për të të mbajtur në formë. Ti për rrethën tënde besoj konsumon të kujdes apo jo ushqime. Po, po, po. Kam akoma disa kile të tepërta që nuk i kam hequr akoma.
Kjo ka një arsye, që nga shtatzania. E po, me shumë të drejtë. Para se të vazhdojmë me diskutimin, mund ta vëmë kinoan për të zirë më të kopë. Jo, kinoan do ta zim bashkë me perimet, tani do ndezim pak tiganin. Po, të marrim një karrotë. Ti the një ida që të del koha të gatuash, të bësh dhe foto, të gatuash dhe në një gjë të pashëndetshme për burin. Dhe përpishem që të kap, mund të bëj tre gatime në ditë, tre lloje. Çfarë gatuan të pashëndetshme për shembull? Patate të skuqura. Jo patate të skuqura, jo. Preferoj shumë atë makaronat me pana, me gjëra të tilla. Të mira janë në fakt. Pitet, do me thënë mund të konsumoj miell, nuk e di se sa miell. Po mirë, kemi thënë që makaronat nuk është janë të pashëndetshme. Puna është si e bëjmë, si e përgatisim saktë. Me pana me gjëra, Flore. Po, kështu makaronat do vetë janë të mirë. Makaronat do jenë me pana ose do jenë të thata, ose me salcë thjesht. Pa gjëra të tepërta, un kam shumë qejf që ti bëj me kërpudha me. Ndërkohë ti nga e kundërt nga krau tjetër si ushqesh dhe si përpiqesh ta ushqesh fëmijën? Un çuni në fakt ha në kopësh, thash në kopësh deri në orën 5. Pas orës, do më të ndarkën, zakonisht supë krem, sepse këto i konsumojmë gjithë. Supën krem nuk e ndajmë. Supë krem... Në një filet të pullet të kështu... Filetën e pullës prave duan kotolet, vetëm unë e hatë... Me mjell, me veze... Po, ato zakonisht në fundjavë. Të pasazin një halë marë, Mojida. Tani e kemi hequr atë pjesën e të ngrënit në darkë, në mënyrë që... Mirë keni bërë, ose ani deri në orën 7. Deri në orën 7, po. Frutat, si që thonë në palestër, konsumohen deri në orën... Se ti ke kohë edhe për sport, kam dëgjuar që je një vajzë crossfiteri, bënë shumë crossfit. A, është e vërtetë? Po. Bravo, të lumë, që kemi dora jonë. Dora jonë, po ne fitojmë... Kjo të edhe është klasike, kjo bërë palestër. Ne fitojmë ju humbëni. Me gjitha të? Më së më shdit, Flori. Jo, nuk më shdit e me. Sportja është pasion? Ke kohë i taj që vërës për sport, apo tani pas shtatë zanis, jo dhe që? Ja marë edhe më përpara me palestër, po tani pas, dhe më thënë, këto kohë që kam qenë edhe pak me e lirë, se kam edhe një qiko të tepërt, për arsye se jo nuk e kam gjithën të zënë ditën, edhe ja marë edhe me crossfit. Kam pak që e kam lënë në fakt, e kam lënë do të arinis, sepse kam pak probleme me gjurin. Dhe crossfitin në fakt, do t'i jesh në fond në efekte për të përbanuar. Po, është edhe nga koha, sepse është nuk po vjen akoma vjeshta. Jemi akoma... Pra, për të gjitha ta që ndjen të pa motivuar me pak fjalë, për gjitha ju zonja, vajzat, e cilat nuk ndoshta nuk bëni shumë sport, merrni shembullin e Idës, e cila gjen kohë për të gjitha. Për familjen, për gatimin, për blogun, bën edhe sportin, gatuan dhe shëndetshëm, shkon edhe pashëndetshëm, tre gatime në ditë për t'i përshtatur gjithë familjarëve. Ka kohë për të gjitha nëse do. Pra, kjo tregon që një njeri po të doj mund të bësh shumë gjëra. Ajo shpreha, nuk kam kohë. Nuk vlen, edhe pse mund të jetë shumë e ngjeshur, mund të arrijë. Shoh që çdo perim e prek imët apo jo? Uji iku. Po, imët. Iku uji është gati. E lëm pak. E lëm të pushoj. Po, e lëm të pushoj, ta mbuloj me një kapak ose me një çfarë të kesh. Edhe një pjatë mund t'i vendosim lart, s'ka problem. Pret çfarë të bëm punë kjo pse? Po, po, super. Të hedhim pak edhe. Patëllxhan, karrota dhe kungull. Kemi grirë imët me fik në kubik të vegjël. Do të ti rregulloj me krip me piper? Jo, akoma. Për pak. E kam me shumë rak, Flori, kripon dhe piperin e do me pa tjetër. Po, sepse më duke në që si të pa rregulluar, them sigur si i ikën shia. Ndërkohë, Ida, ti ke jetuar dhe një kohë shumë gjatë në Greqi, në Selanik, me sa dim në nga informacionet. Ke bërë shkollën, po, po. Për shfar ke studiuar? Unë kam qenë shkollu shtarake. Ndesëve, shkollu shtarake? Po, kam bërë edhe ekonomikun. S'kemi. Në Universitetin Aristotelit, kam bërë edhe master në Kolegjin Amerikan Selaniku për marketing. Shiko. Kalova 10 vjetë. U shtarake të shnes, se di një këj pasion? Apo të të rishte? Pasion një herë që të e. Bukur shumë, më përqen ideja. Tani, patëll gjani fitë shumë vaj, si që dim është fungjerë. Për ti tërvajnë, po ne përpichemi prendaj dhe hotën dhe fundit ndoshta? Pak, po. Për të... Ndërko patëllxhanët që janë në furë? O zdojtë e ishëm? Patëllxhanët që janë në furë? Nga si, kontrollojme. Okej. Ndërko që po presim, po, marim të presim domatet, apo më mirë po bëjmë bechamelin, që ta kemi gati. Okej, tjedi, cila kërkom në të e përkom? Bechamelin, dizë e sotë. Bechamelin e bëj, nuk e skuq mjelin. Nuk i hetë shumë vaj.
sepse do nuk i het. Ka forma ndryshme fakt për ta përgatitur. Bechameli bëhet me gjalp, do mjaftushëm gjalp, do mjaftushëm do miell, do dhe qumësht. Tani miellin e për bechamelin e skuqim dhe pastaj hedhim, ndërkohë që un ja hedh pothuajse që në fillim. Që në fillim qumshin. Pra ti ke stilin tënd, Ida, për ta bërë bechamelin. Po. Dhe ky do pak kujdes, duhet të qëndrosh te koka, duke qenë se rrezikon që të bëhet pak me kokrizat. Po, ja. Ose këto që shpërvon. Ja. Duke hedhur, duke trazuar. E, po shumë e përgatitur, Ida, disa procese paralelisht, bravo të qoftë. Këtu tregojnë vërtet pasionantët e vërtet. Këtu, a? Jo, e kam seriozisht. Edhe flet, edhe punon, edhe po bën dy receta paralelisht. Kjo është arritje, themu, nuk ushim. Po, tani ti Flori do ta trazosh këtë. Po, për të trazuar. Ani mund të thonë se mund duhet miell, mund ta shtojmë duke holluar me pak. Trazon të dyja një herë është Flori. Ja duket njëri u pasionant. Po. Jo njëri u pasionant, duket si thon ndryshe, ndihmësi besnik. Po. Ndihmësi vetëm i jepi kështu hamallikshe dhe i bën. Se për krijues unë nuk jam. Do të rish vëmendjen se nuk e marr kripros. A, ke shumë të drejtë. Po nuk i kemi fyer këtë shkëmbind, i kemi të pa fyer akoma. Jo, është ekziston në treg dhe nuk është e shtrenjtë. Kripa rosti kemi, i Himalajeve është shumë e lirë. Kripa i Himalajeve shumë e mirë, është shëndetshme në gjithë kohë dhe do shumë pak. Po. Sasi. Tani. Më mirë po e lëm sallatën për në fund, të marrim specat. Të lëmë anë të patollxhanat në furrë se mos na dihet. Shikoj pak. Patollxhanet, po. Tani, specat ne do t'i bëjmë edhe të mbushur me djathë, që nuk është recet shumë e shëndetshme, t'i lëmë edhe pak. Do t'i lëmë dhe pak? Po, po, okay, lëmë dhe pak, që nuk është recet shumë e shëndetshme, sepse ka shumë lloje djathrash. Edhe... Ty është nga i pani se shtesh, djathë fshati i mirë. Djathë fshati, më bëhet qefi. Ka shumë lloje djathrash. Për të mos thënë që nuk është djathë i mirë, e kuptoj se ku do të dalësh. Por, ka dhe djathra që po të mundohemi pak në treg, i gjejmë të mirë, me mikë. Ka vënde plot që mund gjenden djatrat. Tani, unë djatin e bardh, djat lope, djat dje, djat dele, sa ka unë shumë përdor të dhis, nga që nuk ka shumë indyr. Nuk ka shumë indyr edhe... Ta kam qarë të bechamelin. E ke qarë. Sa të mirë që ke bërë. Tani, bechamelit do t'i hedhim pak kryp, pak kryp, do t'i hedhim... Pak gorgonzola. Gorgonzola. Kjo është përshia. Ndërkohë që ti do vazhdosh që ta trazosh. Se të vë të shkrijë kjo brenda të. Po. E hoqë shumë mirë. Të laj pak duart. Pa tjetër ti lash. 100 gjëra një herë është Ida. E shikon Stella si bëhet bechameli dhe unë e di apo e kisha harruar. Ose ti je në version tjetër apo kështu? Jo, thjesht e kisha harruar se unë gjërat që më intereson nuk i fiksoj. Sot pas dite në shtëpi e këtë freskën, bechamel. Besoj, ky spec tani jo i shëndetshëm, është ai që gatuan për bashortin? Po, as të nuk pak angrekohet e fundit. As këta? Shtë pas ka gjetur, moj. Ida, shtë pas ka gjetur. Vërten. Atëherë, edhe djathin. Qenë ka i but. Është... E shkriva këte e bëra nona. Shumë mirë. Marim edhe djathin. Pra kemi bashkim djathërash në të rast. Po. Mix djathërash. Mix djathërash. Tani mund të përdorni çfarë djathë të doni. Këto përdor unë. Mund përdorni edhe gjiz. Gjiz pa krip, ose edhe me krip, s'ka problem. Po dhe me krip. Që është t'i shiesh, do me thamë. Se mund këtë njëri që nuk e konsumën gorgonzolën, për shumë, po. Që që mund të zëvëndësohet. Mund të përdorni edhe djath guda. Po, që është ka alternativa, si do shë tjetë. Ndërko, basi ky është përgatitur, mund të pushoj. Si... Po, mund të pushoj. Nuk i kam hedhur vezë, sepse nuk doja ta bëja më të... Bukur. Ta rëndoja, por mund t'i edhim edhe një të verdh veze në qoftë se dëshiron, duke të razuar. Ndërkohë, do t'i edhim dhe arë moskat. Pa tjede, a, dhe arë moskat. Po. Që të thuj pak opinionin në dy përsej për këtë djathit, që thua nuk është shëndetshëm, dhe gjithë se shtotë. Në djathit janë të përshidurat për bërësit më të mdhenjë të qumështit, vitamina A, D, E dhe vitaminat e grupit B. Djathit përmban dhe proteinat të çmuar, të cilët organizmi njeriu nuk i prodhon vetë, të cilët janë të domosdoshme në jetën e përditshme. Kështu që nëse kemi një djathë të mirë, këto janë ato benefitet që trupi jonë përfton duke e konsumuar djathin rregullisht. Dhe unë besoj nuk ka familje që nuk e konsumon çdo ditë djathin, është një nga ato shoqëruesit gati të pandashëm, por në fakt në secilin produkt është mirë të zgjelli më të mirën. Megjithatë,
Unë doja t'ju thoja që edhe bulguri është një nga produktet që duhet konsumuar, edhe pse ndoshta nuk është e hershme në kulturën tonë, por momenti i shtova dy gota ujë, dhe po i shtojmë edhe një gotë kinoa. Do të thënë gatuhet dhe kinoa dhe bolguri, gatuhen njësoj si orizi. Por në rrasin konkret ne po e gatuajmë në tigan bashkë me perimet. Në tigan bashkë me perimet. Unë e bëj gjithmonë kështu që të unifikohen shijet. Ti çdo që sta burri, po ti i çake gatimet. Bukur. Jo, është me të qelluar në një skeca. Nuk i kemi të gjitha. Të ishte ndonjë grua atje do thoshte, "Oh, sa mirë se t'lodhën bëj kaq shumë larmishmëri, fusi pal makarona dhe ja ko e kryen." Jo. Pa u lodhur, domethënë, por është edhe çështja e pasionit. Dhe po e thua pak më parë për bulgurin, që është një nga drithërat që përmirëson tretjen, stimulon rritjen dhe zhvillimin, qarkullimin e gjakut, gjumin, parandalon sëmundjet kronike dhe mbron sistemin ton imunitar. Kështu që bulguri është pjesë e gatimeve tradicionale të lindjes së mesme, Indisë ose Evropës, për atë natyrisht mund ta gjejmë shumë lehtë edhe në supermarketet në vendin ton, sepse për hir të së vërtetës ka qenë drith gjithnjë pjesë e gastronomisë shqiptare, por edhe asaj kosovare. Ndaj, bulguri është një drith që prodhohet nga disa lloje gruri dhe gatuhet shumë shpejt. Ndaj, si rjedhoi, është nga ato ushqime tek të cilat mund të varësh shpresat, je i uritur. Shpejt e shpejt, shikoni si bëhet bulguri, edhe të ngop më një herë. Bëhet thjesht fare. Ja, ne e kemi zier si orizin, e kemi lënë të pushojë këtu në asaj mirë është bërë dhe ka një lloj kështu. Për gjithë ata që pëlqejnë ashuren, ka një lloj kështu. Atë lloj, sepse bulguri është grur, është grur i thyer. Do të thosh që po përzihen, po i shtyp me pirun. Po i shtyp me pirun djathrat. Nuk ka nevojë të shtojmë krip sepse kanë mjaftueshëm krip si gorgonzola, djathi mykur, ashtu edhe djathi kaçkavall, edhe djathi bardh. Ndërkohë, patëllxhanët mos ti djegin. Ti shtoj pak. Ato ja kam në Florit, duhet i shikoj Florit. Po. Florit e kam në rak, të pjesë. Ja ku i kemi dhe patullxanat, i kemi të bërë, aj sa duhet, asë të kretur shumë, asë të pa bërë. Ndërko jemi pëthuaj se në përfundime në kanë gjerur që të bashkojmë të copëzat e puzzle-it. Herë, dirë në fund, duke qënë se sa mija pas e bërë të djallë. Po i hedhe dhe pak majdanosi. Unë shpije kam të freskët. Kam në balkon. Ndërkohë, Ida, jam shumë mirë bën. Zakonisht ka anvisa që rrisin, të themi erëzat e tyre, i rrisin në vazo. Shumë mirë do ishte për majdanozin, për rigonin, për... Qëfar tjetër bëhet në vazo? Po, unë kam pas bërë e spesa djekës. Po, të shtojmë, Flori, të shtojmë pak edhe gjysmë gotë ujë nga që e kemi bën. Pa, tjetër. Me nxehtësi të lartë. Po, për efekt të kohës. Po, për efekt të kohë, kuptohet. Gjysmë gotë, apo jo? Po. Tani. Jemi tek speci. Tek speci. Pra, nëse jeni kurios të dini se si bëhen specat e mbushur jo me oriz, por me djath, ja ku është momenti. Pa teksojmë që perimet i kemi larë për para. Pa tjetër, pa tjetër. Ajo është me pakta që mund të bëhet. Janë kurios dhe këtë e ruajtë dhe vendosim prapë. Po, do t'ja vendosim prapë dhe do t'i pjekim bashkë. E shiko? Sepse Ida me ndonë edhe për foton që do realizojmë basi ta ketë gatuar. Nuk është shaka kjo punë. Se zakonisht nuk e vendosim, do më thënë, e kemi speci nga ti për ta konsumuar. Nuk i hedhi mas vaj nga brënda, sepse kanë shumë ndyrë vetë të djathra. Dhe kam përshtypjen që kjo është një thjesht një dëshuri. E kombinuar kështu, të kishim pasur dhe ta... E shoj që fillove të përtypesh. Po, direkt, po pas një gjë që më pëlqen, nuk e di, më lëngëzohet vetë kjo goja, si më vjen. Nuk duron do deri në fund, si do t'ja vësh, por edhe në pak minuta në përfundojmë. Shim pas edhe ta arra për shumë gata në kishkon, e? Do ishte bukur. Si recet, the mund, mendoj. Pra mund t'a kërnosh... Shiko, i mbush me qëfar të duash. Ti thuar nga që arat, shkojnë me gorgonzolan. Po. Mund t'i ishte një variant, por në kërast ne nuk kemi vendosur të bëjmë arra, dhe përbëjmë thjesht me një mix djathrash. Bukur shumë, i kemi pëthoj se gati të gjitha, ndërkoj ju rikujtoj... Atër, ta eqim atë nga... Pa tjetër. Ndërkoj ju rikujtoj të shumë i gjithë ju që keni telefonat të duar dhe dojnë të bëni pjesë e lojës tonë. Pyetja për ditën e sotme është shumë e thjeshtë. Kush e ka shkruar poemën... Bagëti e Bujqësi. Është elementare. Sigurisht, mesazhet i dërgoni tek numrat që besoj janë shumë familjar në celularët tuaj, nga Shqipëria në 56666 dhe nga Kosova 55099. Besoj
minutat që kanë mbetur do të shfrytëzoni maksimalisht për të sjellë përgjigjen e saktë, sepse është një përgjigje që unë besoj çdo shqiptar duhet ta di me patjetër. Ndërkohë ne vazhdojmë gatuar, edhe pak minuta na kanë mbetur me Idën që fluturon në gatim shumë e shpejt e shkathët. Si tani flutur, do po, si një flutur e vërtetë. Do presim edhe majdanozin. Presim imët. Të, si po të duket eksperienca Ida, si në kuzhinën tënde? Shumë lezetë, po tamam. Dhe përveç po, saj sa ka për e parë në televizor. Nuk duket fare, duket sikur ke një jetë që përnë në e në këtë drejtim. Seriozisht e kam, të komplimentoj për lirshmërinë, për thjeshtësin që po gatuan dhe për gjithë për procese paralele. Tu e dashur ka pasur shefa gatimi që nuk i kam mbaruar do të dyja recetat për 25 minuta. Kështu që duhet të ndihesh mirë sepse ke edhe 5 minuta. Mund ta atrazosh pak, a rënë edhe pak djatë nga që ishte banaku. Ska problem, ta kemi falur. Po, s'ka gjë, duam të bëjmë sa më shumë. Nuk quhet e pashëndetshme me aq pak djatë. Jo, jo, jo. Kinoa jo. S'ka problem. Tani. Kripi kemi hedhur, ti hedhim edhe pak. Po, ti doj roz, po na fal se nuk na u gjen të komentit. Ti hedhim edhe pak piper, unë nuk përdor shumë merza. Gjë e mirë kjo, po edhe shumë e keqe në të njëjtën kohë, sepse nga erdhët mund të përfitojmë shumë gjëra të mira, të cilat i duhen organizmit. Për efekte shëndetësore. Ah, kjo është zgjidhja jote pastaj. Dhe në fakt, erëzat janë preferenciale, ka njërës i duan dhe ka njërës jo, kështu që mbetë jo, më pëlqejnë, më pëlqejnë, po kur i ha, nuk më bëjnë mirë. E qartë. Nuk e di pse unë jetoj në Shqipëri. Nuk e kuptoj pse unë jetoj në Indi, do të jetoj jetuar në Indi, isha një indian, një pakistanez, një ku di unë ku përdore, në Meksik mund të isha. Po je në kohë. Në Tajland, ëh, po jo. Je në kohë të ikësh. Jo, donte të ishte kështu, domethënë i lindur aty. I lindur aty, do të isha rritur me erëzat, me aromën e tyre. Shiko, dhe unë kam shumë erza, por jo të gjitha i përdor. Tani, përdorim të lugën, do t'i mbushim. Edhe të mbushura me kinoa. Zi dhe merë, do me thënë, cilin variant preferon? Kam shtypin që të dyja janë shumë të mija. Shumë të mija. Nuk por, i kemi provuar akoma, por... I ndajnë në kategorit të shëndetshme dhe të pas shëndetshme. Me leje, mund të zjedhën atë me djathë për sot? Po, po, ti... E kam fiksim. Ti ke fiksim këto të pas shëndetshme, po djathik, ta të shre, bërë jo, kotë kështu. Po, jo, rrë, që të të ida, djathi ka protein, të bënë... Po, po, këtu, duhet. Ska këtu. I kemi gati për t'i vendosur në fut. Po, pa të lëgjami ku të të qojmë, ne? E apo? Paske... Tak, qa, ta kam prishme? Ja ke ngjitur më duke. Po jo, mund ta po mos e prekësh ende. Patjetër, mund ta rregulloj unë pyetë me 2 pika ujë, ta qaj. Këtyre specave me kinoa se ne do ta. Një sekondë. Do t'i hedhim. Ja. Sepse pushoj pak, i kaloj më tepër se sa 3 minuta aty. Jemi gati në përfundim, na kanë mbetur në fakt edhe 2 minuta, por besoj janë mjaftueshëm sepse po. I kemi realizuar recetat tona. Të gjitha recetat. Mos u mërzit, shoqjet e tua po të ndjekin dhe janë krenare për të thënë bravo Ida, jepi Ida, i mbarove. Edhe pak. Ja, shikon çfarë ritmi. Sir, a ti vendosun ato pa ato specat apo duhet i hedhim? Ja, do t'i hedhim një lugë. Prandaj po rrim kështu. Duhet lugë duri prap. Një lugë ne kemi aty. Një lugë. Çfarë ndihmoj pak një lugë ja, apo jo, po përdor këtë me që është me diatra, s'ka problem. Okej. Është me diatra. Gjithsesi, mos thua se. Nuk do t'i vëm kapak këtyre specave. Jo, këtyre nuk do t'i vëm kapak. E qartë. Flori, ç'po vëm Flori? Kështu siç janë. Po provon nëse është bërë mirë miksi i diatrave. Po, se kisha merak si janë kombinuar me një. Që ta dish para se të shkosh tek shijimi i specet. Sa i mirë. Ja, i grimbe pak djathë sipër. Imagjino si do të shkrej djathë, si do të bëhet ai beshameli. Të pa rezistueshme, të pa rezistueshme. Bukur, bukur, wow, wow. A, më shkërri. Shumë e mirë është. Kisha pasur dhe ja pa je bëjnë dhe i patëll gjanë. Vidhe një patëll gjanë. Mos patëll gjanë, mos taj mirë se kemi me numër. Ja ku janë specat. Po thuaj se gati, vetëm për kaluar në tjekje. Pak vaj, si pak vaj sipër. Sipër për të pjekur. Vaj yn e ullirit. Vaj ullirit. Na i lejon të gjdo gatim, se shumë i shëndet, që? I fusim në fur. Më të ndimoj? Dra, sigurisht. Tani. Dhe çfarë na ka mbetur tani? Na ka mbetur? Tani na ka mbetur që të bëjmë gati sallatën. Me djath. Sa kohë na kërkon? Kemi vetëm 2 minuta kohë. 1 minutë pas kemi.
Ja dhe gjysë minutë më ta fal. E mora me vrull të madhe, më rëshkiti nga të fesat rrugës. Ska që do të shkri. Më rëshkiti speci, më fal. Po sepse nuk ishte bazë. E kishte mendjet e djathrat, prandaj. Ne gjithsesi ajo pjesa nuk do duket se ne kemi vendosur në furrë dhe thjesht do ta shijojmë. Atë do ta shoh vetëm stomaku, Florin, në fund të fundit. Domatet un pomodorinit i pres në 4 copa. Ndërkohë mund të marrësh një tas të thellë. Patjetër. Që ti hedhim. Ti duhet i vogël me sa edhe gjysmë minuti, besojë. Po, po, ke edhe gjysmë minuti kom, mos u shqetëso. Ta falem. Okay. Falem në 1 minutë nga ana. E meriton me këtë shpejtësi që punon ti, domethënë. Nuk ka nevojë ti bësh të gjitha, s'ka problem, ato mendon se po ta drejtoj. Tani ti solla edhe reçel kumbullash, të cilin e kam bërë me sheqer kap. Po, veti ke bërë? Dhe thash po, ato i kam bërë dien dark vet. Ti ka sela ambë. Është recet që e kam marrë nga një shef grek. Ora diafra po të them. Jo, pritse duhet shiu. Nga diafra në sheqer. Është reçeli. Mos bërtisni, kjo është një recet fantastike që do të provoj tani. Me çfarë është reçeli, të lutem? Është me kumbulla edhe me sheqer kap. Kumbulla, i kam qenë kumbulla. Kjo është shoqëruar me kulur, me po ti solla unë fakti jam ato fetat e orizit. Ua, sa e mirë që ka stela. Sa i trashën ka kur reçeli një. E kam bërë me pak sheqer, prandaj. Të lumshën duar. Nuk është shumë e ëmbël vërtet. Më shumë që të shijohet kumbulla se sa i gatuar shëndetshëm, pra dhe reçeli mund të jetë i shëndetshëm. Kemi 30 sekonda kohë për ta përfunduar. Sa do presim specat, po shijojmë të pjesën tjetër. Jemi ndërkohë duke bërë sallatën. Kemi hedhur pomodorinit, kemi hedhur djathin e dhis të coptuar, hedhim edhe patëllxhanët, e bjekur më parë. Do hedhim bulgurin, në fakt unë e kam bërë për herë parë pa bulgur. Dhe për herë të dytë e provova, po, dhe është ushqim shumë i mirë për të marrë me vete në punë. Pra. Nuk ka nevoj të hamë... Salata e quajnë për mund jetë një vasht shumë i mirë dhe i shëndetshëm për ata cilët kujdesa. Ne do t'i shtojmë krip, sepse nuk kemi hedhur krip, një afton kash. Ndërkohë, Ida të falenderojmë shumë gjatë saj kohë që ti e përfundore në të të falenderojmë shumë që ishe me ne sot, ti e të reguar speciale. Dhe të presim sërish, të këshume premtim publik, të nga gatuar nga ato gjërat e tjera shumë të mirë. Ndërkohë, ne shkëputem, ju vazhdoni dërgoni mesazhe, miq të dashur, vazhdoni ende pyetja jonë të jetë në fuqi. Shkojmë në publicitet dhe rikthehemi sërish me emisionin në shtëpinë tonë.